الحمد لله رب العالمين وأصلي وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فلندرم الله سبحانه وتعالى كريوسين سندوسين ذدرتوسين نجيسكايا ذبلوت إن شاء الله وزجت على فدرة شفتوي محمد عليه الصلاة والسلام فمين ذجيس شوقتي Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahut dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij, alayhi salatu wassalam, dhe më pas. Robi në jetën e kësaj dynjaje sillet rreth mirësisë, rreth provës, edhe gjunaheve të tij. Dhe sjellja e robit ose ballafaqimi i robit me këto çështje është se kërkohet që kur Allahu Azza wa Jall i jep mirësi të falenderoj dhe kur i hedh sprovën të duroj dhe kur bën gjunafin falje të kërkoj. Si thot një dietar musliman, këto të treja nëse i bën janë titulli dhe simbolika e lumturisë së tij. Mirësia nuk kupton bindjen ndaj Allahut Azza wa Jall dhe nuk ka mirësi më të madhe që të thuron Allahu Azza wa Jall në këtë dynjë sesa imani dhe besimi. Dhe kjo mirësi nuk kupton dhe mirësi të kësaj dynjaje dhe mirësinë e besimit. Për cilën pas kësaj robi duhet të falenderojë Allahun subhanahu wa taala dhe falënderimi i Allahut Azza wa Jall nuk është thjesht me gojë, por falënderimi i Allahut Azza wa Jall është me besimin dhe me bindjen dhe me ushtrimin e fesë së tij. Namazi është falënderim për Allahun Azza wa Jall. Zakati është falënderim. Agjërimi është falënderim. Haxhi është falënderim. Pra janë bindje ndaj Allahut Azza wa Jall. Gjithashtu kur sprovohet, Allahu subhanahu wa taala e sprovon, duhet me duru. Nga goja e tij nuk del fjalë e keqe. Nëse nuk e thot fjalën e mirë, të paktën nuk thot asgjë. Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayran aw liyasmut. Kush beson Allahun dhe botën tjetër, le të thot fjalën e mirë, thot i dëgumi Allahut alayhi salatu wassalam, ose të pushoj. Ose nga goja e tij i del fjalë e mirë, madje mund dalë edhe falënderim për Allahun Azza wa Jall, pse ja hodhi këtë sprovë me cilën mund të lajë gjuna dhe ngrihet drejt tek Allahu Azza wa Jall. Kjo është grada më e lartë e durimit. Është falënderimi Allahut subhanahu wa taala me sprovën që hedh robit, gradë e lartë që jo kushdo mund ta bëj. Dhe nuk është nga ata të cilët rrahin me shuplaka fytyrën e tyre dhe as nuk grisin rrobat e tyre. I dëgumi Allahut alayhi salatu wassalam na thot për atë kategori njerëzish, alladhina ata të cilët men daraba al khudud wa shaqq al juyub. Kush i rre fytyrën e tij apo gris rrobat e tij wa da'a bi da'wa al jahiliya dhe thret dhe shprehet me format e kohës së jahilitetit, e ignorancës para islamit, nuk është prej meje, pra nuk është prej Muhamedit alayhi salatu wassalam, dhe ky njeri pa ka probleme në besimin e tij. Edhe kur bën gjuna, dhe kur bën gjuna, i kërkon falje Allah subhanahu wa taala. Si thot Allahu Azza wa Jall në Kur'an, "Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun." Dhe ata cilët kur bëjnë punë të fliqit apo të keqe, të ndalume, apo i bëjnë padrejti vetes së tyre me gjunahe, përkujtohen. Pa robit nuk i shkon gjatë, por përkujtohet. Vjen vete që ka bërë gjuna. Pa kthjellohet. Fastaghfiru li dhunubihim. Kërkojnë falje Allahut Azza wa Jall për gjunahet e tyre, wa lam yusiru ala ma fa'alu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, dhe nuk i fal askush gjunahet përveç se Allahut Azza wa Jall, dhe kjo është tauhid, njësim. Nuk e kërkoj faljen vetë se Allahut Azza wa Jall, wa lam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, dhe nuk janë këmbgulës dhe nuk vazhdojnë në gjunahin e tyre, dhe ata e din këtë.
Dhe thot i dërgumi Allahut alayhi salatu wasalam, me të vërtetë është e habitshme çështja e besimtarit dhe kjo nuk i ndodh vetëm besimtarit, sepse vepra e tij, çështja e tij e gjitha është hajër. Kur i bie një e keqe ose kur i bie një e mirë, ai falënderon Allahun azza dhe është gjë e mirë për të. Pra ka shpërblim ke Allahu subhanahu wa taala. Nëse i bie sprov, duron dhe kjo është e mirë për të. Pra kjo gjë nuk ndodh vetëm me besimtar. Dhe robi duhet di që feja e Ibrahimit pikërisht është feja e drejtë, feja e pastër në njësimin e Allahut subhanahu wa taala. Dhe feja e Ibrahimit ka qenë pra njësimin e Allahut azza wa jall. Dhe robi duhet di që Allahu subhanahu wa taala pikërisht për këtë na ka kriju. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Nuk i krijova njerëzit dhe xhinët vetëm se të më adhurojnë mua. Dhe robi kur e di që Allahu azza wa jall e ka kriju me adhuru Allahun azza wa jall, duhet ta di që adhurimi nuk vlen dhe nuk bën vetëm me tauhid dhe nuk quhet adhurimi adhurim nëse nuk ka njësim të Allahut në këtë adhurim. Sikur se thon dietar, nuk vlen namazi pa abdes. Nuk quhet namazi namaz nëse robi nuk ka abdes. Nuk është i pastër robi, nuk vlen. Dhe kur robi di ka këtë, atëherë mëson se me të vërtet adhurimin e tij, sikurse pa pastërtia e prish namazin, atëherë shirku e prish adhurimin e tij. Çka edhe logjikisht robi e kupton, ajo çka me të cilën ai duhet interesohet dhe ta njeh, është shirku. Që ti largohet shirkut me qëllim që adhurimi i tij të vlej. Dhe shirku ka pasoja, nëse vjen ke robi dhe ndodh tek robi, shirku ka pasoja. Allahu na thot në Kur'an, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allahu nuk fal ti bëhet shirk i dhujtari në adhurim atij dhe çdo gjunah tjetër e fal Allahu azza xhel për atë që don Allahu azza xhel, çka do thot është ndërvarur në dëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Kurse shirku ka premtuar Allahu azza xhel që nuk e fal. Nëse robi ka dieni për atë çka bën, edhe e bën shirkun, edhe vjen para Allahut azza xhel pa u pastruar me istighfar, pra nuk është premtuar për gjunahun e tij të shirkut, Allahu ka premtuar që nuk e fal. Sikur se ka premtuar që robi ditën e gjykimit, nëse vjen me njësim të Allahut azza xhel, është në xhenet. Gjunahet e tjera doni fal, don si fal. Është në dorë të Zotit të Madh. Pra robi duhet njohë, në këtë rast duhet njohë shirkun, i cili ka pasoja. Prej pasojave të tij është fshirja e të gjithë veprave të mira. Pra robi zhytet në llumin e gjunahut të tij të madh, edhe i fshihen të gjitha veprat e mira. I fshihen të gjitha veprat e mira. Allahu subhanahu wa taala çfarë thotë? Dhe ne i vim veprave të robit i cili ka bërë shirk, dhe ja fshijmë, ja bëjmë pluhur atë. Zotin arit. Gjithashtu, shirku është gjuna që nuk falet, i fshin gjithë veprat e mira, nuk falet, dhe shti robin më zjarë gjehenemit për gjithmonë. Inna ledhine kafaru min ahli kitabi, wal mushrikina fi nari gjehenne me khalidina fia, u laike hum sharrul berie, ata cilët kanë mëhuar, prit parve të libri dhe idhujtarët, ata do t'jenë në zjarin e gjehenemi, thot Allah azza xhel, ku do të qëndrojnë, ata e me të vërtet janë krijesat më të qija. Kështu që robi që t'i ruhet dhe shirkut, dhe logjika kërkon pra që robi t'i ruhet shirkut, që të shpëtoj ditë në gjykimit, duhet pa tjetër njofi 4 regula, 4 parime. Për këtyre parime të cilat i përmend Allah azza xhel në librin e ti. I pari është se i dhujtarët e kohës Muhammedit alayhi salatu wassalam ishin i dhujtarët të cilët të paktën pranonin njësimin Allahut azza xhel në veprat e tij, atë që quhet rububie. Qenia Allahut azza xhel, Zoti, krijuesi, zotruesi, sunduesi, ai i cili jep shpirt, ai i cili merr shpirtin, ai i hedh shiun, ai i cili na ka krijuar neve edhe kështu me radhë. Drejton gjithçka, ata e pranonin gjë të tillë. Thot Allah në Kur'an, la in sa'alta man khalaqahunna la yaquluna Allah. Se e kulun Allah. Dhe nëse i pyet ata se kush i ka krijuar ato, pa qejë dhe tokën, do të thonë që Allahu Azza xhel i ka krijuar. Dhe thot Allahu Subhanahu wa Taala në Kur'an, kul ma yarzukukum min as-samai wal ardh. Thuaj, kush është ai i cili ju furnizon juve nga qielli dhe nga toka? Amma yamliku as-sama'a wal basar. Kush është ai pra i cili zotëron dëgjimin dhe shikimin? Me yukhrijul hayy min al-mayt. Ai i cili kush është ai i cili për nxjerr nga i gjalli të vdekurin, wa yukhrijul mayt min al-hayy. Dhe nga i vdekurit të gjallin dhe o me ju debiru emra dhe aji cili pra driton gjithka fëse e kulun Allah dhe thonë që Allah ozë gjel kull e felat të takun thuaj atëja nuk për i friksoni Allah ozë gjel kur e dikën e shumë mirë që Allah ozë panu e tala ka në dorë dhe zëtëron gjithë këto vepë
Kjo kanë ndodhur me popullin e Nuhit dhe të tjerë etj. I kanë thënë Nuhit alayhi salam, "Wa la usha Allah wa la anzala malaikatan ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin." Po doja Allah zë zbret malaike. Pra sa do të zbriste ty? Sa do të sillte ty si të dërguar? Allahu zë xhel zbriste me malaike të dërguar, nuk ishte nevojë për një rob si ty. Dhe në këtë gjë, nuk e kemi dëgjuar ndonjëherë këtë para tan. Pra ata e pranonin që ka Zot. I cili ka kryer malaikët, ka kryer njerëzit tjerë me radhë. Çfarë i thon pejgamberit alayhi salam? E ja'ala al-aliha, i bëri të gjithë të adhuruarit tanë, këta zotat tanë që adhurojmë, ilahën wahida, i solli bëri vetëm një të vetëm. Inna hadha la shay'un ujab. Kjo është vërtet një diçka shumë e çuditshme. Si kena dëgjuar ndonjëherë? Pra pranonin që ka një Zot i cili i ka këto cilësi. Dhe i dërguar me Allahut alayhi salatu wassalam. E dinte shumë mirë që këta e njihnin një gjë të tillë. Dhe robi duhet të di që jo thjesht me pohimin e Zotit konsiderohet besimtar. Jo. Të pohosh e ka pohu dhe shejtani. Kur mori garancinë prej Allahut subhanahu wa taala që do ta li gjallë deri ditën e Kiametit, tha pasha madhështin tënde dhe plotfuqishmërinë tënde, unë kam i humbërt. U betu në cilësitë Allah subhanahu wa taala. Mori garanci, u betu në Allah nazilën në cilësitë e ti. Kam me i humbërt. E dinte dhe pranonte, e pohonte që është Zoti. Por kufri i tij është kufri i llojit tjetër, mohim tjetër. Mohimi i mendimasisë dhe i hasedit. Dhe i mos përuljes dhe në shtërimit dhe i Allah subhanahu wa taala. Rregulli i dytë është se këta i dhujtarë të kohës të Muhammedit alayhi salatu wassalam pranonin që Allah zëllë është drejtuesi, sunduesi, zotruesi të tjerë me radhë dhe të adhuruarit e tyre, të cilët i lutin veç Allahut azza wa xal, deklaronin që neve thjesht i kemi si met për të arritur tek Allahu azza wa xal. Nuk e adhurojmë vetëm se të na afrojmë tek Allahu azza wa xal. Edhe këta ne i përdorin si ndërmjetës tek Allahu subhanahu wa taala, sikurse mbreti ose presidenti që t'ja qojë kërkesën time dhe hallin tim t'ja qaj, duhet me shku ke ministri ose ke këshiltari ti ose obërtarët e ti. Pra e ullën Allah në nivelin e kryesës, Allah nuk ka nevojë për këta ndërmjetës. Allah subhanahu wa taala është ai i cili dëgjon dhe shikon gjithçka. Ala lillahi ad-din al-khalis, a nuk i takon me të vërtetë, i takon vetëm Allah ta xhel, feja e vërtet, e pastër, walladhina takhadhu min dunihi awliya, dha ata cilët kanë marrë si të adhuruar veç Allah subhanahu wa taala, ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Ne adhurojm këta të adhuruar të tjerë veç Allah ta xhel, vetëm na afrojnë tek Allah subhanahu wa taala, inna Allah yahkumu bainahum fima hum fihi yahtalifun, Allah me të vërtetë do të gjykojë për atë çka janë mos përputhje ata. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar, Allah nuk udhëzon atë i cili është gënjeshtar dhe mohues. Wa ya'buduna min duni llahi ma la yadhurru wa la yanfa'uhum, dhe adhurojnë veç Allahut azza jalla, ata cilët nuk i bëjnë dëm as dobi, wa yaquluna haula shufa'una inda Allah, dhe thonë këta janë ndërmjetësit tanë tek Allahu subhanahu wa taala. Porse Allahu azza jalla ka mohuar që ndërmjetësimi ti takoj dikujt tjetër veç Allahu subhanahu wa taala. Flasim për ndërmjetësimin i cili i përket botës tjetër, ndërmjetësimin të cilin njerëzit do të vinë të kërkojnë Muhammedit alayhi salatu wassalam, madje vetë i dërguar me Allahut alayhi salatu wassalam, kur ti kërkojnë ndërmjetësimi, do plotësoj kushtet e ndërmjetësimit. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhni. Kush është ai i cili ndërmjetëson tek Allahu azza xal për vetëm me lejen e Allahut? Pa marr leje tek Allahu nuk guxon me ndërmjetësu. Pa marr leje, që ka mundësi pra me ndërmjetësu, ke presidenti, ke mbreti, ndoshta nuk ke nevojë fare me marr le, po i qonët këshiltarin apo ministrin, madje pak të në tjekën edhe, jebë dhatë rushfetin dhe maro punë. Pa le e fare, kuptojnë, regullat e lojës e në të qarta. Ka ata që kanë dorë, flasë, nuk flasë më emër të caktuar, po njërës që kanë dorë pushtet, rushfeti është gjëja më normal. Ka Allah subhanu dhe tala pa marë leje nuk mund është dhëtë. Kush është ai i cili ndërmjetson tek Allahu zel pa i marr leje? I dërguar me Zotit Muhamedi alayhi salatu wasalam. Kur shkojmë ndërmjetsu tek Allahu subhanahu wa taala, do marr leje. Do t'i jepet leje me hyj tek Allahu subhanahu wa taala. Do t'i bjerë sesh te Allahu azza zel, do t'i bëj lavdë Allahut, të cilat ia frymzon Allahu subhanahu wa taala, të cilat thotë i dërguar me Allahu alayhi salam nuk më prezantojnë tani për momentin kur flet dhe janë të rradha, nuk i ka bëu kushtet. I bëj ato dhe pastaj Allah subhanahu wa taala do t'i thotë ngrej kokën tash. Fole do dëgjohesh. Kërko dhe do t'jepet
ndërmjetëso dhe do të jepet leje ndërmjetësimit. Atë e merr lejen, i dërguimi Allahu te alayhi salatu wasalam, çfarë po pret për robët e tij. Nuk po flasim për ndërmjetësimin i cili është ndërmjetësimi i lejuar këtë dynjë, që robi për diçka të cilën e kanë kompetencë robi për ta bërë. Jo për gjëra të cilat janë në dorë të Allahut azza xal. Si më thon, një nevojtar, një pafuqishëm i thot dikujt që është pafuqishëm. Një burr i vjetër i thot dikujt i cili është djalë i ri, a ka mundësi me lëviz këtë tavolinë me çu atje? Për shembull, kjo është kërkesë e cila ka mundësi robi më bë. Ose ndërmjetëson tek një njerëz i cili ka pushtet dhe fuqi për me fitu një drejt apo me largu një zullum, një padrejti e cila i është bërë. Që e ka në dorë robi më bë. Ne po flasim për gjërat të cilat e kanë vetëm Allah subhanahu wa taala. Dhe robi do ndërmjetësohet tek Allahu subhanahu wa taala në ditën e gjykimit. Para ma Allahu zotë ka vë kushte, një kusht është leja, dy duhet me qenë i kënaqë Allahu subhanahu wa taala me atë i cili bën ndërmjetësimin dhe atë i cili bën ndërmjetësimin. Bën ndërmjetësimin. Thot Allahu zotë në Kur'an. Thot Allahu subhanahu wa taala dhe nuk bëjnë ndërmjetësim për vetë se për atë të cilin Allahu është i kënaqur me të. Për çfarë është i kënaqur? Me fjalën e tij la ilaha illallah. Vetëm se ka prishtim, do të bëhet ndërmjetësim për Ebu Talibin, xhaxhan e Muhamedit alayhi salatu wasalam në botën tjetër për të kaluar nga dënimi më i madh në dënimin më të lehtë. Edhe pse thonë dietar, nuk do t'i vlej ky kalim, sepse gjithkujt i duket se ky dënohet më shumë se të tjerët. Aleikum salam. Gjithashtu i dërgumi Allahu alayhi salatu wasalam i thot babait të Imranit, Husein quaj, thot, sa zota pra, sa ortak ke ti pra, që i lutesh, që i njef, i merë përësysh, sa kam 7, një e kam qëtë, 6 i kam tokë. Po këm mërë ti në logari, po këm logari ti për halin tatë dhe për nevojën tatë, dhe për dëshirën të tuve. Atë që i kam qëtë, atë që i kam qëtë, këta pra nuk ishin të nivellit ati që është lartë në qëtë. Pra të tjilë ishin i dhujtarë të sekojë. Pranoni që Allahu subhanahu wa taala është Zoti zotëruesi i tërmërat, edhe këta që kishin tokë, që i adhuronin veç Allahut për krijesat e tij, i përdorin si ndërmjetës tek Allahu subhanahu wa taala. Kushti i tretë është duke arritur në një përfundim, që i dërguar Allahu alayhi salatu wasalam, edhe pse ishin soi i dhujtarët e kohës së tij, nuk bëri dallim, të gjithë u konsideruan mohuesa. I dhujtarët, pavarësisht se adhuronin me lajket, adhuronin gurin, apo pemën, apo të vdekurin, të gjithë ishin një lloj. Në kufrin e tyre të gjithë ishin mohues, pavarësisht se dikush e ka kufrin dhe mohimin më të madh, dikush më të vogël. Vërtet, kufri lëviz. Dikush është më madh, dikush është më i vogël. Një mohues, një ateist, kufri i tij është më i rëndë se sa një ehlul kitabit, një ebre apo një krishter. Një dikush i cili është mohues i Zotit apo i dhujtar, dhe lufton, dhe propagandon, dhe mundohet i pengoj muslimanët në adhurimit e tyre dhe në besimin e tyre, është më i keq se sa një i cili është pajisor, i cili shef punën e vet, muslimanët të bëjnë çfarë dën, le të adhurojnë Zotin e tyre, unë shef punën time, unë nuk besoj ke Zoti më. Ndryshe është ky dhe ndryshe është ai i pari që thon. Por të gjithë në bazën e besimit të tyre quhen mohosa. Të gjithë janë rob të zjarrit të xhehenemit nëse vdesin me këtë besim. Dhe nuk drejtohen pra në rrugën e Allah subhanu ve ta'ala. Thotë Allah në zogjel në Kur'an, wala te kunu minel mushrikin, dhe musubboni për atyre cilve janë i dhujtar. Minel ledhine farraku dine hu më kanu shia, për atyre të cilët përçan fe dhe u bën grupe, sekte, grupacione. Kullu hizbi me ma ledej më ferihun, gjithë të cilë me ato që ndjek, është në regull, më ndosë është në regull, dhe është i gëzuar që ndjek. Regulli 4, pas kësaj është, se i dhujtarët e kohës asaj kohë, Muhammed Ali Sosa, me i dhujtarët e sotë që në ndryshon një pikë, se ata i dhujtarë, atëhere, nuk e kishin shirkun të gratës e i dhujtarëve të sotëshëm, të paktën dhe viteve të fundit, për i themi. Sepse ata, kur ishin në rahati, i bonin shirkë Allahot, ama kur binin halt,
ju vjen te musibeti, ktheheshin tek Allahu azza wa jall. Këta të sotshmet, në të dy rastet, vazhdojnë në kufrin e tyre. Madje ka prej këtyre që janë mohues sa sot dhjetëtar, kur bin hall akoma më shumë bëjnë shirkun e tyre. Dikur, sikurse na thot Allahu subhanahu wa taala në Kur'an, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Dhe kur hypin në anije, e lusin Allah në zëgjel me sinceritet. Falemma në gjahum ila lëberi, i dha hum ju shrikun, dhe kur dalin pësaj në brek, i bën shirkë Allah të zëgjel. Pse, kur hypin në anije, në robin djenë rëzikun. Si kur sa sat hypin në avion për shumë. Tunë dhe të avioni, nuk i kthehet kush zotit. Ose shumë pak. Ma dhe shtohet i dhujtaria e tyre. Përveç një pjese, varë nga rëziku, varë nga rëziku. Madhe ka për atyre të cilve, që e konsiderojnë vetën musliman në emër, kur bien në keq, shtojnë në shumë, akoma më shumë idhujtari në tyre, duke ju dhur, adhuruar varet e të tjerë, për idhëve të cilët, ata i adhurojnë veç Allah, subhanahu wa taala. Me gjithë atë është, diçka për tu vënë në duke, ajo fitra, në të shmërije me cilën ka kryu Allah, zë gjelë robin, është fitra cila flen gjumë, të ki idhujtarët. Ka momente në vështisi, kthehet në origjim, zgjohet. Te idhujtarët e parë zgjohej momenti që vinte tjetër në vështirësi. Dhe i ktheheshin Allahu subhanahu wa taala. Sa po shkonin në breg dhe rehatoheshin, kthehej prapë në gjumë natyrshmëria, fitrat e Allahit latifa te rënëse aleha. Natyrshmëria me cilën ka krijuar Allahu subhanahu wa taala, ropt. Na thoshte një profesor në shkollë, një qytet i cili quhet Asnam, Asnam i thonë idhujve në Algjeri. Në mes ditës turistët mbridhin dhe shëtisnin, bie tërmeti. Ndihet tërmeti dukshëm. Çuditërisht, turistët gjithë në xhami mrena. Nuk bën dallim pra, nuk shkon pra këta ke e adhuruar i tyre pra të shkonin për shembull, ishin turistë në perëndimit, shkonin në kish, po direkt në xhami. Çka do të thotë që fitra tyre u zgjua. Fap. Edhe direkt e gjetën drejtën, direkt në xhami. Pastaj dolën dhe vazhdon punën e tyre. Me të qetësu situatë. Pra njeriu në vështirësi i zgjohet fitra, natyrshmëria dhe e gjen të drejtën. Por ama a vazhdon apo nuk vazhdon në çështje tjetër. Kështu që këta idhujtarë, sidomos sot, e shtojnë akoma më shumë ndoshta një pjesë aty në kur bien hall. Madje ka për idhujtarëve sot që ndryshën nga idhujtarët që kanë qenë, se idhujtarët e dikurshëm lutin anbija, profet. Apo lutin melek, të cilët në origjineve duhet me respektu. Por jo me i madhuru, me i adhuru. Kurse këta të sotshmit adhurojnë njerëz nga më të prishurit, nga më njerëzit më të këqij. Njerëz të cilët njihen dhe vetë ata që i adhurojnë, adhuruesit e tyre dëshmojnë që ky njeri ka bë 99 zezat. Dhe shkon dhe adhuron atë Zotin e vet. Ka njerëz të cilët dukshëm dhe shumë qartë kanë mohu Zotin e Madh me mendime dhe filozofitë e tyre. Dhe shkojnë dhe i adhurojnë ata përveç Allahut subhanahu wa taala, ne lutim Allahun subhanahu wa taala me emrat e tij të bukur, të cilët janë të larta, na bëjnë ata të cilët adhurojnë Allahun azza xal me njësim, na pastrojë Allahu azza xal besimin ton. Të në erisi atë, lusim Allah subhanu e tala, të në rrujnë nga shirkut deri në vdekje, dhe të në vëmari shpirtin mësliman, dhe të në bashkojnë ma në nëbijin, o siddiqin, o shuhedaj, o salihin, o hasun e ula i ka rafika, në bashkojnë me gjitha ta cilët janë të dërguar, të gjitha sinqertit, si Ebu Bekri, apo Merjemja, dhe në Isis a.s. që kanë qenë nga sinqertit, dhe gjitha ta dëshmuar së për djetarve që kanë dëshmuar me dinë tyre, apo ta cilët kanë qenë dhe kanë rënë dëshmuar, kanë dhënë gjakun e tyre në rrugën e Allahut azza xal, dhe të gjithë besimtarët, dhe me të vërtet është një shoqëri shumë e mirë kjo, amin ya rabbel alamin, ya dhal jalali ikram, dhe Allahu di më së miri.